ju kam tregu dhe e përmenda disa herë në pjesën e emisionit që veç se e kemi kry, se sot kemi me fol për filmin Dielli, bashkë me regjisorin Dritro Mehmeta edhe Dritroja mu ka bashku këtu në studio dhe kemi me fol për filmin Dielli. Mirë se erdhe Dritro. Faleminderit që më keni thirr, mirë se u qej, faleminderit që keni qenë pa filmin. Shumë kënaqësi. Un kam qef me pa filma e kur t'jën t'mir, halama shumë kam qef me pa, kështu që falim diret edhe ti që e kënda filmin me mu, po e bojmë një ecje të shkurtër në përruktimin e filmi Dielli. Edhe thash në mëngjes që po shkon shumë emrin e emisionit ton, Good Morning Sunshine. Po, pak Dielli, ashtë qare. Po, pak Dielli, po. Hajde, folim për Diellin. Ok, Diellin e kom gjiru në kuadrë studimeve për master, studimet i kom bo në Prag, edhe këtë film e kom gjiru për me i përvëndu studimet. Kemi gjiru në vitin 2022 nëse zgaboj, tani kemi përvëndu në vitin 2023 kështu montazha, edhe tani kom bo bashkëpunime një kompani italiane, Short Fits, që jenë të e shpërnda filmin e për festivalin. Po, qysh erdhi ideja për çfarë storyn, ngjarjen që zhvillohet në film, qysh e mbledh kastin e kjo pjesa e stafit edhe teknik. Storyn fillimisht storyn e Diellit e ka nisur shkruaj Diellza Motram, Diellza është dramaturge, edhe ka shkruar për një ushtrim që ka pas edhe ai për fakultet. Por tani nuk ka pas kohë më zhvilluar. Un kam pëlqyer personazhet për shkak se nana neve në punon bibliotek, edhe nana është personi që mirët me faktisht rastet që ja kanë caktu shërbimi sprovues i Kosovës për me mi bo që ato fare masat alternative kur kanë gabu diçka. E tani ka pas shumë storie, po më nej, ka pas shumë njerës se storit edhe nuk ja u di aty në njerës, po ka pas shumë njerës që marë nana me ta. Tani më ka radhë me bo një dokumentar për drejtsin e të miturve, e këm qenë pak i informum për rastet e që aty në djemëve të një gjera që bëjnë gabime, që a mundët me ndodhë, tani paka shumë jem i familiarizume edhe me storjen e babës alkoholist në përçka ka alane që a budjone. E tani veç ka qenë ideja mi qitë do personaje mi bo bashkë. Edhe më në këmë bodhe filma tjerë kërësisht më nënë e bartë një mesajja me trajtu një tematikë. E ideja këti filmi të kërë mësë me bartë kërë farë mesajja, mësë me lëdhe njerës në mesajja se ma rumë për mesajjeve në të në andë, po veç mi bo, adin ma shumë është karakter-based story, dhe më thanë, story që fokusohet në qatë karakterë dhe që ka delë për ty, në ka zhvillohet edhe, e është film që bahët prej aktorve. Po. Edhe mësë me pakon aktrimi i mirë, adin është film që është i destinu me dështu. Po, e po pikresh për qëta qysh erderi të përgjedhja e qësaj kaste, në rolin kryesor, në rolin e Diellit vjen Lion Veseli. Po, one kom qef mi njoft njerës para se me punu me ta. Edhe fatmirësisht Prishtina është, përspëdje më thamë fatmirësisht ajo, ndërë a thona, për dësene fatmirësisht është veni vogël, edhe kur të mirësht me diçka të bjen mi njoft njerës. Edhe me Agronin, që është në rol të babet, më kara më shështë në shumë, edhe me Lumin në rolin e djallit, tani për Rebekën, me Rebekën ma pak jëmë njoftë, po këm pas shumë respekt, e ka bo narracionit dokumentarit që këm bo për Ulpianën. Edhe tani, paka shumë i këm pas parasysh edhe të shkru storjen. Po. Edhe të i njoftë paka shumë personalisht, pësë në mas Lumin e Agronin, edhe ju mënu me shkru diçka që e di që aty në ata këshin mujt me nëzirë që shdohet. Tani edhe në gjerem kër kemi pënu, ideja ka qenë mësë mjau shti gjithë që është fjallët në goja, po mjau dhe në rëthanat edhe tani paka shumë ato vetë me reagu marrë dhe jo naturaliteti i tyne, e mënoj që pikrisht përshka kësoj qasjes, tani edhe aktorët ka një apë shumë impot në dvetin në film, edhe jenë do momente që jenë shumë të fëqeshme në film që si në arpe me e përshamë, dhe pikrisht për aktorëve. Po, vjen edhe si pjesë që ati improvizimi, që ati vajbet nëse mu imi thonë të krejt setit të gjirimeve, e kur po foli për setin e gjirimeve, mu që am ka bo për shtypje përveç storjes, përveç rëfimit, është edhe mënyra se që shu gjiru, që shu realizu, tu janë i spray fotografis e deri tek montazha.
Këmponu filmin e ka gjiru Petriti, ekipën e këm pas shumë mirë, me produksion e marë Vigani Marina, që ka shumë përvoj, edhe Petriti është një prej drejtore të fotografisë më të mirë që i kemi. Me të dytë më kara me përnu edhe ma herët, Dina ka qenë asistente regjisë, Dina Marina, dhe më thërë një njerës që i kom njoft, këm punu ma herët me ta edhe kër i me dalë në set, të qysh i me dalë si dosta me bodi qka bashkë. Tani as nuk ka pas presion, kemi kalu mirë, edhe përpësoj që se cili ka pas mundësin me bo ata dvetën, adi njo do mësë dëshëm rësht me prit veç udhëzimet për regjisorit, po adi me jep edhe bagajën e vetë. Se më nëjë që është qaj është dhe fuqia filmit, kur më adi më rinë bashkëpuntorëve të më jep, rahatin që më kanë edhe filmi ty në, adi njo veç filmi ëtë. Tani e nisje e ka mëntu, edhe me nisin njifna kemi jetu bashkë në Pragë edhe me nëjë që cimera është... Janiku. Cimera jemi kanë. Kena ka tu bashkë. Edhe e nisje, po më nëjë, e që më shumë e nisin se përveç që është profesionist i mirë edhe si njeri, edhe si kryes, është po nëjë shumë njeri veçantë, edhe më nëjë që ajo e veçanta e tina si person e bon jep vlerë filmave që ajë më në tonë. Po, si në heshtje të qyshe nisi e lem punën e vetë po, me folë për to. Po, që ashtë është, e nisi nuk folë shumë. Po. E nisi nuk folë shumë, menoj që në ashtë ta kishtë dalë halo ma mirë se tash unë krejt filmat e mi për pare e komentu vetë. Jo pëse kom pas qëmi mëntu vetë, vishë nuk kade nuk kjom një se komentu shumë edhe në komentu dhe filmat tjerve. E nuk kjom një rahat dhe qysh me përnu me dikon tjetër se adin nuk e kom rriqat raport adin. Po. Në filmi thonë martesa profesionale, ashtu, atin që e kime dikon që përnë në gjithë, atin përsham në shumë... Mirë dhe në të kaqë. Po, në shumë, me shumë njerëz, me shumë profesioni sa tjerë, kom punu dhe maharet, përsham Petritin, punoj mati, tani, me shumicin njerëz që punoj, kom ma shumë përvoj, po, për montazh nuk, atin nuk e kom pas kërkan që, atin më kara me pas një përvoj të mirë që mi alanë. Me nisin, do më thanë, e kom rri që ata, po prap, për faktin që ma heret i kom mëntu filmat e tjerë, nashta nuk im kanë, nashta nuk e kom ngu deri në fond për dosene e nisin, që mëne që me pangu, nashta film ishtë dalë halë ma e mirë, adin. Po kanë janë në regjisor dhe kena problem, adin, në krejt aspektet me... Po. Po mëne që është gabimi jemi, ose mangësi e jemi, me to kemi punu bashkë, prap, po. Në film tjetër jem të gjiru që kom marrë projektin prej qendrës kinematografike në e kanë subvencionu, prapë kom përnu me Enisin, edhe besoj që kom e pas, po më nej besim kom maksimal, po adin me vetën kom e pas maljet me... A ne dërzu? Mi a dërzu dërë në fund. Hapi, po arë drejt për mirësimit, drejt për parimit, në fakt thojnë është vetëdijësimi. Qashtu, qashtu. Kështu që mirë që po thua dhe për potencion. Filmi Djele e tregove këtë pjesën e realizimit, po kam rri dërë në kini, ka pos do hapa kogja të mëdhejnë drejt suksesit. Shpesoj që në dvegjil që të hapa, shpesoj që kam pas hapa më të mdhej. Po me po prapë, po prapë mirë, me shku është një hap të lartë e ka pas, është ku në kinë. është shfaq në festivalin e filmit në Ishullin Hainan. Edhe tash po më nej, më zakon është, kër në pranohet filmin në festivale, këne i kem qef më në pranoh, këne i sartë në pranohet, më në mjëmbë se së është në festivali madha, diçka. Edhe zakonisht kem tendenca me këqyrë që sa vjetë o festivali, sa ka reputacion, e nuk jem kanë shumë i nga zëllym kërë zhjën që atë festival, se kom njohë festivalin, tani kërëm hi me hullumtu e kom pa që atën është festival që ka peshë, që i kanë... Që sa vjetë po, sa edicionit paska? Nuk e dija ke 15 a 16, po, që okay. Më nuk më ka dokë shumë fillimisht, po është festival që për edicionit pare ka përkrahë Jackie Chan-i, u kanë edhe... Johnny Deppin, hapjen e kështu e kanë endorse si festival, për shkak se qaj Ishulli Kines, që është provincë në veti, Ishulli Hainan, po më nej në kuadrë të investimit dyne për promovimin për zhvillimin e kulturës, atën edhe e bojnë qitë festival që marrin mjaftë seriozisht. U shfaq në Hainan, në Kin, u shfaq në Sicili, një festival, tashka më shfaq edhe në Venedik, në festivalin e Universitetit Ka Foskari, është një festival pak më i vjetër, harova sa vjet. Po. Gomë shfaqja në Slovaki, e ka fitu një qmim në një festival që
shumë herë, që arsëm këto të emre, ka fitu si filmin special teoris nëse zgaboj në Sicili. Po. Edhe, po më në mire ka martë marën, isha da vazhdo në semene që është film që javlin më pa pikrësht për shkak performancës që e bojnë atë aktorët në rol kryesor. Po, në kinë ju nuk keni mujtë me shku, ka qen veç Lumi, a u këthy me naj story e Lumi, a me naj feedback po, prej film dashësve kineze. U kanë interesant kri që ai rukëtimi në kinë, se onë nuk mujtë me shku, këm pas obligime tjera, e më kanë zonë, s'ku mujtë Milan, edhe në atë dilemen që shmi abo për festival, jë më shku, jë më dalin atë në servis. Edhe këm pa Lumen, edhe më ka kujtu i këm thana, për shkën kin. Tha mirë dita, mirë rama. Edhe tani, të i diskutu. Ani një shpjegimi Lumen, ja vështë. Tani të regova, njërë tani tha po, a bëden. Tani të regova që a puna, edhe po tash të marë vizën e me shku në Beograd, dhe i të regova që patim për që shka e për krahi, edhe i me shku bashkë, kemi pëkirët, i me shku në Beograd, po. Në ambasadë kineze. Edhe kanë kështu përvoje mirë për dalim për përvojave që i kem na me ambasada tona, ku gjithëshme kanë kohë, ku ka presion të antë, e shumë kanë pas mirë kuptime dhe shumë kanë polite, adin. Po. Për në komenu që në ambasad në job description, dëshme pas që i poshtër, adin. E nuk ish kuptim, adin, plus një, nuk ne pranojnë si shtetë. Po. E kanë pas mirë kuptim, së da shme shku në ambasad, me apliku, tani me dani bodo pagesa në për Beograd, që me nëzje gjetëm ku mi bo pagesa, të tani u vënum kërë këthym, i të regum që vënohëm, ata hisht nuk ka problem, mos ngot një na ju presim, na kam pritë dhe masoraret për mja që aplikacionin që të nas, që në masada të të... Rastu më përmen, koka. Për qëta për një me, shambull për të marë. Po, e u kanë përvoje mirë, po më ne i qaj, për mu që ajo shku mi a krejt procedura rrëdhë vizës. E tani kur ka shku në festival, kam rime vonesa, dhe nuk kam rime që më prezent kërë është faqë filmi, po prap, nuk ka një eksperiencë interesant për të që në ashtë e shkon mirë me thirë, se është interesant. Po, e thirëm këto lumen edhe flasim ma tjepër për përvoje në kinë. Për publikun Kosovë, dritro, kur ka me mujtë me u shfaqë filmi djeli? A ka naj plan rëtë kësare? Po, jem të pas shef me shfaqën pre-fest, halës ku m'apliku, po e kom dërmen m'apliku shpesi që më shfaqët. Po shpresojmë që, po shpresojmë që kemi pas mundësi se një me unë e pasha dhe tash po bona këtu. Po menoj, po të regojmë e sinqertë. Po. Ka pëlqy shumë edhe ja vlen me pash 20 minuta film, po i realizum bukur, skenari bukur, loja e aktorve e gjithçka tjetër. Okej, tregove që jetu punu aktualisht në diçka tjetër, qysh po shkojnë punë, ta mund është me zbulu në ajsen? Po, jem të e të bogati me dojnë gjerim, majke me dojnë me gjeru, është një film që trajton obsesionin, është një historie rrëth një influencerës të Instagramit që e mërin atë moshën ku janë isë me dyshu sa është relevante, sa jo, edhe është pak obsesionu mas vëmendjes, edhe drama njësë kër nuk mërin e marë vëmendjen e një personajit tjetër. Interesant. Që ajo është i obsesionu më kedi qka tjetër, kjo mënën që e ka me ta, edhe është një farë cikli që ashtu i obsesionit, po që i trajton do tema në për atëm paka shumë kritë kalojmë. Po. Këmë me e bo me ekipen e për afer, në ashtu ajo me kritë ekipen e njëjtë, Petriti Ukajdaraj është producent bashkë me Mrin Godancën, edhe Petriti është edhe drejtori fotografisë. Ka me mëntu e nisi, shpresoj që së ndodhë diçka. Po shpresoj. Edhe aktor në rolet kryesor është Majlinda Kosumovic edhe Agroni, prapë Agron Shala. Po. Edhe me Majlindën këm punu edhe në filma tjerë, në shumicën e filmave, faktisht i këm bo me Majlindën, edhe e qëmoj shumë si profesioniste, si aktore, si njeri, edhe me nëzipo pras më ndrejsh pa kua me dalë me gjeru, kemi me gjeru në qerat, kemi me nejt një një arën deti. Pas këtë më knaqë. Shala. Veç po më bom për shtypje tema obsesione, dretro, nuk është që trajtu ma herët në filmat, pak të në kinematografin tonë. Atë erë kjo ide prej rrethonave që jonë kriju, a... E tash, kjo storia, edhe këtë skena nuk e kumë shkruane, është në ashtë a hera parë që po bëj film,
eu în asta pot, ăsta era parte bă, ni film ce nu că cum scriu one. E scenarii ca și cu Dielza Motran, ce-și dramaturgă, edhe tema ca ce în fapt este istoria e săină. Istoria acestui personaj. Tani, kur e më kyqon e mat inputin tem, kur e më nume e dalu cila është tema, abden, për çka flitit ose cila të satin të bukrat e filmit, e kom pa që obsesioni lidh që ato tre personajët, tani edhe kemi bashkëpunu dhe me Dielzën prapë për me i përshtat, dhe më thane ato farë hapin e filmit ose dinamikën e filmit që mjap rëndësi obsesionit. E nuk është trajtu të na si tem, po në shumicën e filmave tonë ki personajët të obsesionume, dhe në ashtu, po kështu si tem në ashtu edhe nuk është trajtu, edhe në film tojë nuk është trajtu direkt obsesionit, edhe po është një diçka që i lidh tre personajët që është një tre kanjsh mes po. Tre personajëve kryesore, e personajën e trejt jemi të e kesti ratë, hala nuk e kemi definu. Po presi me pa, me pa se kush është te që është përkrash, është subvencionu prej QKK-s? Po. Qysh ka shku procedurat e para do ditve, po ata një lajmë që këtë vit ka pas rekord, thyrjet rekordit aplikimeve në qendrën kinematografike. Po më vjen mirë po, që ka se zakonisht na kemi vujt prej mungesës të storjeve të mira, adin, kër jo në bo institucionet mas shpallës pavarësis një prej institucionet ma funksionale nështë ka qenë qendra kinematografike Kosovës. Edhe kan pas fonde, kan subvencionu filma, po më sa këmë rionë me pa gjithmonë ka qenë problemi me gjithë do tema pak matë mira. Tani me kalimin e kosja ka njësë pas në bollë, këta që putu kanë apliku shumë është prapë një shajë mirë. Ona temën e diplomës që kom shkru për kinematografinë e Kosovës mas luftës edhe marri kom analizu pak a shumë filmet që jëmë bo, edhe për me që ka ndohë me kinematografinë e Kosovës është fenomen edhe në rajon mirë, edhe në botë, për të mirë. Pas luftës dhe ritash. Po, si dhe mos vjetë e fundit, onë temën e kom përzjedhë në ashtë akurja kom një studimeve, që ashtë mas një vjetja dhe qka, po tani të shkru, ka qenë viti 2021 kër e kemi mërjat kulmin që kemi pas dikon 5 filma që kanë fitu çmimet kryesore në festivalet e kategorisë A në përbot. Edhe që ka qenë interesant se tash në temi më nu me analizu a kemi të bëjmë me lëvizje kinematografike që shka ndodhë në plët vene që kanë pas ato farë valën e re në kinematografin e tyne. Të na as valja e vjetër nuk kam rrimë u zhvillu mirë përshkak se u shu që ka janë nuk e dijen në 89 në kursa këmë haru. Edhe ndërprej, për ta shkërkanis, kjo filmi, dhe më thani, më nuk me trajtu, a mujnë të më qujtë valë kinematografike. Edhe përveç që mundet me u qujtë valë kinematografike, përshka këtë frymës që shumë bo filmat e motivje, mjura financimit e shumë kam pasë përbashta, është një fakt interesant që është levizja parë kinematografike botërore shtetërore, që është e udhëhequn prej regjisorëve femna. Do thonë, ki levizje feministe, po levizje shtetërore në shtetit, që pjesa dërmuese e filmeve që kanë pas sukses, që me thonë ashta ma shumë se 50%, që për ashta ma shumë se 80% po. E filmeve që mbo, që kanë pas sukses, që në kanë për regjisorëve femna, edhe që është, po mënej, shumë fakt interesante, edhe janë filmat mira, edhe nuk kanë të bëjnë me emancipim ose motivimin e femnave, hajtë japim çmime, po jenë premet çmime, për shembull filmi i Norik Sefës, filmi Bletës që ka thyë, po mënej, ka bo revolit, po mënej, ka ndi shka ere si ka fitu 300 kryesore për e rëtë parë në historit festivalit Sundance, që është një pej... Festivalive. Po. Tani filmi Norikës është qaq i bukur, qaq autentik, qaq original, sa është nashta një pej filma matë mirë që i kom pa. Tani, edhe filmi Kaltrinës, do më thanë, trajton një tip, një tem të përndishëm në një mënyrë shumë originale. Edhe filmat e Lënditës, filmat tjerë të Blertës, filmi Antonetës, adin janë krejt filmat që mund është më nalë mikëqyra dhe me mësu për ty në qërë mësëm për filmave tjerë në shkollë.
Po, qysh në përgjithësi ti po tregon që si tem diplomës e ke pas kret këtë zhvillim dhe mas ne gjatë studimit po. Edhe hulumtimit ka dalë që përveç zhvillim kinematografi ka dhe përparem këtë qështjene po. Parazis gjinore nëse po. Mundemi me thonë. Por në përgjithësi dritro, tu marë parasysh edhe pjesën aktorve, pjesën e regjisorve, kret pakon që shkon po. Për me realizu një film, apo vlerëson që është tu punu mjaftushëm? Po, onë e besi që po, është të punu mirë, është përmënej, kem kalu dhe në nanë për gjithë shka si, si industri, në rrimë kanë shumë i vogël, këra kom njësë manë e film, filmin e pare kom bo në 2004, të një kom pas 17 vjetë, edhe pe atëherit kom të qenë në rrjeda, edhe ne kemi kalu në për gjithë shka për më mri që to, për tash besoj që jemi të punu mirë, edhe ne edhe kemi start mirë, kemi bazë të mirë, veç shpresoj se të na politika ka pas tendenca me, edhe ne, të mënu me marë flamurin e bajraktarizmit në për mm-hmm. në sukses e tila, adin ka ditë mi fundos. Vishë shpresoj që adin nuk kemi me pretu njëtë në gjadë tash. Do me thonë kreta jo drita, spotlight po. Me rata ata njerë që përni me po punojnë edhe përni po, me përni me po kanë vullnet. Saj për këtë temave që po trajtohen unë folja dhe u qudita për temën e obsesionit ose të pakten si temë kryesore e një filmit në anën tjetër djeli the që nuk e ke pas për qëllim mos me përqu mesaj, po veç po. Me lonë aktort me folë pjesën e vetë. Kryesisht trajtohen tema në përgjithësi nëse e marim, tema të luftës, ndikimit luftës, që to përjetime që nasi shoqni i kena pas 20 e kusur vjetët e fundit. Po që ashtu është, patin, filmin gjithmonë është po më nej indihman edhe me të i kalua traumën shëqësore, po më nej përmes artit e filmave njerës mm-hmm. edhe i trajtojnë sa nëndë përshka kanë kalua edhe është normali që mas luftës me pa filma kërësisht temat luftës, adin se së cili po. I doke që qaj përjetimi vetë është maj rëndësishën dhe maj fëqishën dhe ka nevoj me thanë. Problemi është që lufta është fështir me u realizu edhe jo gjithmonë filmat me luft dalin mirë, adin se është do të patim bajgi me nëqëri për me zhjet një tem që kalëm për mes luftës, për nashta nuk ki nevoj me me realizu në qatë mirë që është edhe kushtushme edhe ma fështirë. Po shumica e shteteve që kanë dalë për luftës kanë kalu në për kështu sene. Adën, nashta vynë më bojnë një filmi mirë ashtu për luftën që e përmbyllë të nko, adën, njëherë për gjithmonë si tem. Po qështë do që pëse kom vendosë me bo djelin, video djelin pse ky film e trajton obsesionin s'ka të bëjë me luftën është po e se... kam parasysh po un po them se është si temë dominuese në filmat kjo po kuptohet që ti ke nevojë me trajtu ça traumë dhe me paraqit nëpërmjet artit në këtë rast filmit. Po ç'është është. Shumica njerëz që kanë bërë luftën ashta kanë përtu diçka në raport me luftën. Unë kur kanë ndodhur lufta im kanë iri, kom pas 12 vjet për mu lufta ka në avantur, për mu traumë ka në mas lufta. Mm-hmm. E në filmat e mi e vrej që kom pas tendenca mi trajtu do qasë e farsanet që vim prej qasë e shëshnis mas lufta. Po. Sadin. Edhe në filmat tjerë plët trajtuot mas lufta. Unë e mënu, adhe në filmat e mi e mënu mësë me lidh atë ndikimin e luftës që përmënej mësë me bo paralel direkte për i luftës edhe pasojat, po. Po ma shumë si shëshni, pa marë parasysh që ka ndonë marët si shëshni që shemi rrit, mm-hmm. adhe në që u kanë që shëshni e mas luftës, problemet që në kanë. Djelin, këta afara, ja kemi lanë një titull shiu, ashtu si working title, po. Si kërimi shkun që këkër në karan men që si kemi bo titull filmit. filmin, për cilin film, po, ki koni, o. Ta një alam shiu, se ka temat, adhe në ashtu si element vizuel e ka ujin edhe shiun. Po. E ka shkru djelë zë motra em që gjatë luftës edhe në kalin një vjetë para luftës edhe generatat e reja nuk janë hisht nga rku ma traumën e edhe në luftës dhe mas luftës që kemi pas na. Njëtë dhe une, është vërtit. E kështu që menej që me ndrimin e generatave edhe në kanë më kry edhe filmat po, për luftën e kanë më bo... Po për diri sa ka probleme dalin filmat e mirë, kur na zgjidhen probleme zdi që kena me bo. Po thu që kur gjithçka është në rregull, atëherë ka me pas probleme. Pa zakonisht filmat matë mirë vendet i kanë bo kur kanë kalu në për
kriza, në për tranzicione, në po, për... Po, si kur rasti 20 Days in Mariupol, ai murq me Oscar, nëse nuk jam gabim. Në fakt, është pasin të ku festin edicionën e kalium, Kosova u konë njohur me këtë film, para i ka vlerësu, para se nuk vlerësu prej akademisë. Që një tim që nuk më karon, është ta me diskutu as me regjisor, as me filmbërës, edhe njerës të fushës kinematografis, është filmat artistik edhe këta komercial. Të na, ka shumë pak filma komercial. Krejt anojn ka filmat artistik, a menon që duhet me ndonë, a i farë bugjetja me marë hapa drejt realizimit filmave komercial. Po, për me bo film komercial, këtë ideja është mësë me da bugjet. Ata me bjetu vetë. Po, adin që është, të na, në më thanë që industria komercial nuk është zhvillu, mësë alë është fështirë me bo film që e manë vetën. Edhe filmat bo në film artistik, për shkak se mënyra financimit është ti aplikane bini juri që filmi ju të ka vlera dhe ja vlenë më bo dhe mërë paret. Po të na ka nis ka pasë tendenca ma herët me për me bo industri të filmit që nashta nuk ja vlenë asmi përmenë, si në kam filma që nuk, jo që s'ki qef mu identifiku me ta, po s'ki qef as mikqyra. As trajlere. As trajlere mja, po. Po tani ka ndodhë dhe qka është kjo regjisori Gens Berisha, që ka fillu me një seri të filmave që në kanë aksion. Me trilogjin. Po, Zonjusha, Diamanti. Edhe Adnan Kafazi. Po. Edhe Adnan Kafazi. Që, për shambull, nashta njerës të kanë kritiku që asën që ato qofë, po nëse shef filmin në para dhe filmin në mram, ka shumë progres. Plus, ja kanë dalë, në më thënë, ja kanë dalë me bo bazat e para për me bo një industri të filmit. Përshkak se me filmat që i ka bo Genci, kam ri me mbulu shpënzimet edhe me ri me dalë apet me bo një film edhe një film edhe një film. Po. Edhe njërës kanë njësë me shku me këqyrë në kinema, kanë njësë me shku për me këqyrë pikrësht ata filmat, dhe kanë njësë me bo shprehi, edhe menoj që është fështir me u bo një industri e filmit, filma komercial, po menoj që punën që ka bo Genci është për më qmu. Edhe për më marë shambull. Po, edhe për më marë shambull. Personalisht si regjisor, a vlerëson që i vynë kinematografis filma komercial? Po, menoj që i vynë filma komercial, se filmat që na i bojmë të mpyte për shambull kur komë shfaqë për publikën Kosovara. Po, po. Se, dhe më thanë, shteti po ja pare të nkohen për në bo filma, që ata filma për shkone për festivale, po njerës taksa pagu që i kanë financu që ata filma si shojnë kor. Po ka një herë edhe shfaqen, për shembull, për festivale ndryshme në organizime, do filma janë shfaqe edhe në kinema, për shembull, filmi i Blertës, filmi i dy Blertave, i Lënditës, plec filma kanë fillu edhe më shfaq, po edhe kjo, edhe njerës më shku. Po pa u bo një kinema komerciale, njerës të zakon shumë është fështirë mjau kriju shprehin për më shku me pa film është qep. Po, në festivali ose ku do qohë që është faqen. Po, ose në kinema, kështë që ka nevoj me është villusi, ka nevoj me bo filma komercial, që me komuniku edhe me qytetarët e thjesht që në, jo do mësë dëshmërisht kanë, jënë, kanë shprehi për me pa filma artistik. Po, e ka nevoj për filma komercial që me mjell shprehin edhe me ngrit shikusin si shikus. Po, e mas ne i vjen edhe ajo shprehia po. Edhe të filmat artistik, cilët janë me kogja kualitet na e diskutun vazhdimisht edhe kjo është një lajmë i mirë. Po. E unë po shpresoj se neve qëtu po na përmbyllët biseda dritro, po unë po shpresoj që filmi Djeli edhe filmi Shio kanë me po sa ma shumë suksese. Djelin e presim pre-fest, shkone, aplikone, të shojim, është një film që ja vlen me pa. Kështu që shumë sukses dhe faleminderit që ke ardhur, kena zgju pak herët, po kemi zbulu dhe gjanat mira. Po më ndihmoni me kriju shprej të mira. Po, për ata, është një njoni prej misioneve dhe qëllimeve tona, faleminderit. Faleminderit të pyrëm. Po shpresoj që kjo bisedë ju ka pëlqyer dhe keni mësuar më shumë sa i përket kinematografisë në vendin tonë, ju dëgjues të dashur. Na po shkputemi për mëngu pak muzikë dhe më kthy me pjesën e mbetur të emisionit.